për informacione më të fundit, mos harroni të abonoheni në kanalin tonë. U hoq si i vdekur, 60 vjeçari kureshtar organizon funeralin e tij për të parë se kush do të merrte pjesë. Një burr kureshtar në Brazil ka deklaruar vdekjen e tij vetëm për të parë se kush do të vinte në varrim. Baltazar Lemos, 60 vjeç, nga Curitiba, Paraná, njoftoi vdekjen e tij në mediat sociale dhe organizoi një funeral mashtrimi për miqtë dhe familjen e tij. 60 vjeçari drejton një agjenci funerale dhe kjo ide i erdhi pasi në një ceremoni mortore kishin shkuar vetëm 2 veta dhe në këtë mënyrë ai mendoi të bënte funeralin e tij për të parë pjesëmarrjen. 60 vjeçari e kishte menduar gjithçka shumë mirë. Ai një ditë postoi një foto nga spitali, ndërsa një ditë më pas njoftoi vdekjen e vetes. Miqtë u tronditën nga vdekja duke përfshirë nënën e tij 80 vjeçare e lidhur me karrige me rrota. Dhe filluan t'i bëjnë homazha atij dhe jetës së tij. Miqtë dhe familja u mblodhën shpejt për të bërë nderimet e tyre brazilianit në një kishë në qytetin e tij të lindjes, Curitiba. Por sapo filloi ceremonia, zëri Lemos filloi të dëgjohej nga altoparlantët, duke detajuar 60 vitet e jetës së tij. Të pranishmit ishin të tronditur dhe lotët filluan të rritnin nga sytë e shumë njerëzve. Vajtuesit menduan se Lemos e kishte regjistruar kasetën për para vdekjes së tij të supozuar. Dyert e altarit pastaj u hapën dhe miqtë e familja e Lemos u përballën me burrin. Vajtuesit ishin të tmerruar dhe të hutuar, ndërsa lotët vazhduan të rritnin nga shumë prej të pranishmëve. Funerali i mashtrimit nuk dukej se kishte rezultatet që priste Lemos. Ndërsa ai u përpoq të shpjegonte se çfarë kishte ndodhur dhe pse donte të falsifikonte vdekjen e tij, kongregacioni që kishte qenë i pikolluar për vdekjen e tij, tani ishte ndezur nga inati dhe filloi të akuzonte për mizori. Lemos tha për gazetën braziliane O Tempo, "E kisha iden 5 muaj më parë. Doja të bëja të dukej sikur kam vdekur vërtet. Njerëzit e interpretuan atë në mënyrën e tyre. E vërteta është se unë doja të dija se kush do të vinte tek unë." Ai gjithashtu kërkoi falje për mashtrimet e tij. Nuk i thash askujt, sepse shpresoja se do të funksiononte. Nuk kisha ndërmend të lëndoja, ofendoja ose të shkaktoja ndonjë dëm dikujt. Unë sinqerisht u kërkoj falje këtyre njerëzve. Për informacione më të fundit, mos harroni të abonoheni në kanalin tonë.